Me shumë knajsi jemi këtu në këndin e kuzhinës me zonjën Vjollca për recetat të shishme. Shumë bukur. Thamë që këtu kemi vendosur peshkun në ujtë nxehtë. Hodhëm peshkun, hodhëm disa kokra piperi të zi, jo të bluar. Një gjethe dafine, gjysëm gotë verë, e hodha tani në këtë moment që ambisa ta fiksoj, dhe një gjysëm lëngë limoni. Ky lëngu limonit dhe vera i japin një shije dafina. Tani, unë kam një degë selino. Po. Dikush ka plot njerëz që nuk e pëlqejnë selinon. Po. Atëherë ju mund ta hidhni një degë në tresh këtu vetëm për t'i marrë shijen dhe pak aromën. Po. Në rastin konkret ne këtu të gjitha e pëlqejmë. Do ta ham kështu siç është në kubik. Po. Por nëse ju do të keni rënjë selinoje, mjafton një fetë. Ose, ja kaqë sa që kemi këtu rënjë selinoje, ajo ka një shi akoma dhe më të mirë se selinoje. Tani në këtu tenxhere, do të hedhë një lukë gjallë dhe një lukë vaj, dy lukë vaj, sa doni. Këtë ndyrat kam hequr dorë, nuk e caktoj se sa doni, dikush e doj qik më shumë, dikush më pak. E rëndësishme është një lukë gjelle për person. Po. Pastaj se si alternoni ju gjalpin me vajin është... Si pas dëshirës në preferenca. Ke biznesi juaj. Tani, sa të shkri këtu pak, nuk i lonë që të digjen, do të hedhim një qep të vogël të prerë shumë imët. Kjo sup nuk do të kaloj në blender, do më gjithë në perimet do t'jen të ekspozuar, apo duhet t'jen të prera në kubik gjysë centimetri. Po, që t'jene dhe estetike dhe të leta për të konsumuar. Peshku po zjen, edhe pak do t'a largojmë. Ke zgjedhur një recet prap të shëndetshme, si gjithmonë. Hudhrën, unë po i vendos 2 thelpi hudhër dhe do t'a largojmë. Në regu. Që i bën mirë trurit, kam lexuar unë për peshkun. Kush i bën? Ka, peshku. Konsumimi i peshkut. Parse thaj hudhra. Jo, po theja për peshkun. Ishte shumë mirë për prej omega 3-shit. Po, sigurisht. Edhe të gjithë përmbajtjes për vlerave minerale që ka vlerave ushqyese. Tani e ka urdisim qepën jo sa qepa të zverdhët, sepse është një sup me peshk. Tani kemi këtu dy domate, domateve ja u kam hequr dhe lëngu dhe lëkurën. Pra, nuk është se do t'a bëjnë gjellën të kuqe. Pa. Më falë, supën të kuqe. Do jetë të këtuk, do duke copa e domates, po do jetë lëngu i këthelët. Vedëm pjesën e tullët të domates. Braz. Hedhim karotën. Ngjyra plot. Ngjyra plot, po rëndësi ka që është shija shumë e mirë. Ndoshta, kjo është pjesa e bukur e gatimit, që ka shumë ngjyra, edhe në gjitha ngjyrat e bukura. Edhe të knaqin syrin, kur i përgatit. Ne themi pranvera, po dhe dimri ta jepë të mundësi për ngjyra. Tjetër gjë se karota në dimër është. Po. Mund gjesh loj-loje. Po. Perimesh. Po tani na del dhe kungulli njom, që është jeshil. Mjafton 4 ngjyra të ketë një recetë. Je, okej, 4. Ke 4. Më në 1, 2, 3. Edhe portokalin. Edhe? E karotës, 4. Jemi brënda. Jemi në regull. Po. Këtu sitën këtu dhe këtu tasin e kam dzirë, se në një kohë pak fare më të vonëshme, unë do të akulloj lëngun, do hejtë gjithë në dafinës që andej, do të hejtë që ato kokrat e piperit, dhe do të hejtë peshkun, se peshkun do të pastroj nga lëkura dhe nga halat. Do nxirë vetëm tullin, për ta hedhur në fund këtu. Ndërko, edhe lëngu duhet tjetë i këthjellët. Që të ta konsumosh edhe me qëtësi, mos kesh me reakse, mos ka në një halë, në një gjë. Bravo. Ta shohim që këtë peshkun. Ka filluar të shkëputet nga... Ashtu mund ta kuptojmë nëse është gati, kur shkëputet nga pjesa e halave, është të shkëputet nga gati. Kështu që unë po e largoj, po e vendos këtu, me qëllim që të vë këtë tenxherën tjetër këtu. Se më punon më forta e plaka. Mirë. Të përgatisim një recept të shishme për ditën e sotme, për të gjitha anvisat që duan të kenë... Ja, do hedhë dhe selino. Da ka dalën, po hedhë gjithë perimet. Po. Dhe më pas në mbetet gjithë tjetër, vetëm do të hedhim lëngun e peshkut. Po. Pak.
nga 1 minutë, 2 minuta, intervali kohës duke hedhur perimet nga njëra tjetra. Sepse është sup dhe nuk i dua shumë të skuqura. Po hedhë dhe domaten. Të lutem do makullosh ti çik lëngun e patatën, ja, mund makullosh këtu. E vendos përsëri sipër. Sipër asaj dhe ta bëj gati. Mirë, Dafina ka lëshuar aromë shumë të mirë. Ndihet tani në të gjithë studion. Shumë e shishme duket. Edhe verat, më duket mua sigur kanë ndikuar pak. Po, patjetër, ka të atë aromën që jo e thartë, s'mund të thënë jo, thartë, jo. Po kombinohet mirë me piperin e zi e me këto tjerat. Ja tek e shohin edhe zonjat nga shtëpia. Zonjat, shumë, në fakt ne na është bërë refleks që themi zonja, po ka dhe zotrinë që gatuajnë, po patjetër. Po. Kështu që edhe zotrinë ta shohin këtë receta përgatisin. Se është shumë e shijshme dhe me vlerat ushqyese që ka, mua më duket e mjaftueshme vetëm kjo recetë për vaktin e drekës. Po, sigurisht. Se ka të gjitha, po, gjithë përbërësit. Është vërtet. Tani e nxjerrim dhe peshkun këtu. Po. Kjo është koka e kocit. Kjo është koka e merlucit. Ja. Zonja Violca do bëj gati tani pjesën e peshkut, pastrimit të peshkut. Do hedh lëngun aty dhe patatet. Po. Dhe ja dhe Dafina. Ah, çfarë arome. Të lumshin duart, duket që do jetë fantastike. Si pjatë. Tani do marr një pjatë të cekët që të hedh të peshkun. Pra, si që thash, lëngu do jeti i këthjelët. Po. Ja, e lëmë këtu. Ti ishë në të pjatët? Po. Që të pastrojmë vëndin dhe ta kemi më të thjeshtë për të punuar. Tani këthim lëngu. A, shumë, shumë. 1 liter e gjysë lëngë. Këtë lëngun e lëmë këtu. Se mund nga duhet. Okej. Okay. Tani, në moment që të zjej, këtu, do të hedhë patatet. Mund t'i edhe tani, s'ka problem fare. Ja, i hedhë patatet. Këtu nuk ka as miell. Në njërë unë shkoj në një restorant. Po? Dhe më duket sikur sa do pak miell t'ket ajo supa e peshku. Mund t'a pranoj diku tjetër. Po? Po ke peshku nuk e pranoj dot. Në fakt ajo e ka atë pastërtin, atë gjendjen e lëngshme më. Bravo, është mjaftueshme. Patate e prerë aq holl. Po. Mjafton kalojnë këtu 10 minuta dhe patate e trash vetë lëngu. Po dhe të mos trashet është sup. Po, po, është okej. Supa e peshkut e toleron këtë pjesën e lëngshme. Tani këtu me shumë kujdes, do filloj dhe me pastrimin, të pastroj. E patë se çfarë recetet të shishme për përgatisim, në fakt kjo ishte receta e dytë, ndërkohë në furë po piqet dielli dhe... Dielli. Dielli, po se ashtu bëret si një diell të bukur. Po. Dhe nga ana tjetër ne do të kemi pjesën e pastrimit të peshkut. Duat ju asjell recetën që ta shihni dhe të shënoni në rast se ju ka humbur në një nga përbërësit tek sa po na shihni. Kemi një deg selino. Ju lutem, vendoseni edhe një herë regjia faqen e parë për ta patur unë më të thjeshtë që ta lexoj. Atëherë, kjo është në rregull, sup me peshk. 500 gram peshk mix. 1 qep e vogël. 2 thelpinj hudhra. 1 patate e madhe. 2 karrota të vogla. Jen një pjesë e përbërësve, ndërkohë kemi dhe pjesën tjetër. Një deg selino. 100 ml verë të bardhë, si i jep goxha aromë të mirë, 2 domate, 2 luk gjelle vaj ulliri, 1 luk gjelle gjalp. Kombinimi që zonja Violca gjithmonë thotë, dini ju se si e bëni vaj në ullirit me gjalpin. Dhe për shije akoma më të mirë, ka nevoj për 1 gjethe dafine, krip dhe piper të zi, majdanoz. Këte ishin përbërësit e recetës së dytë për ditën e sotme që zonja Violca ju solli këtu në studion e Reze Dielli, në kuzhinën e këndshme ku ne gjithmonë sillim receta të shijshme, të shëndetshme dhe ekonomike. Ndërkohë që përgatit zonja Violca peshkun, unë dua të ndalem pak tek shporta, sepse ju e dini që këtu kemi një shport
nga Teuta Company, një shport e cila është shumë e pasur me produkte edhe këtu në studio. Padyshim, ne këtu nuk mund të merrnim çdo gjë që ofron kjo kompani, por një pjesë e saj. Ama ju mund të gjeni të gjithë produktet mbi 150 lloje në të gjithë marketet e Shqipërisë dhe në rast se dëshironi që të bëni blerje online në eshop.teutadurres.com. Kjo është adresa ku ju mund të klikoni, të shihni produktet dhe të blini prej aty. Keni shumë lëshmëri, ama ajo që është më kryesorja është që ka garanci, ka siguri që janë të ushqyeshme, të gjithë përbërësit janë pjesë e rëndësishme dietës ushqimore të secilit prej nesh, jashtë e shikoni në fakt edhe tek shporta, bulgur, quinoa, oriz, që ju ndihmojnë jo vetëm të ushqeni shëndetshëm dhe të merrni të gjitha vlerat ushqyese që ju duhen, por edhe të ruani linjat. Ne her pas here sillim sugjerime nga më të ndryshmet këtu, që ju të keni mundësi të kombinoni çdo ditë ndryshe, të mos konsumoni pra receta të njëjta dhe kështu të kënaqen të gjithë pjesëtarët e familjes. Nxitoni, klikoni në adresën që ju dhash dhe mos harroni Tirana, transportin e ka Falas. Akoma dhe më shumë komoditet. Faleminderit Teuta Company. Ne ndërkohë jemi duke vijuar me punën në studio sepse jemi duke përgatitur një supë peshku, shumë të shijshme me tërë ato perime dhe kryesorja me peshkun që siç e thash edhe pak më parë, është shumë i rëndësishëm për shëndetin nervor, për pjesën e trurit, për mbajtja omega 3. E bën një gjë të tillë. Edhe për fëmijët është një recetë shumë e mirë për nënat e reja, të cilat gjithmonë duan që t'i sjellin receta sa më të shijshme fëmijëve të tyre dhe sa më të shëndetshme. Për këtë mendojmë. Shumë ndërkohë goja. Ah, sa bukur, sa bukur. Atje po zihen perimet, këtu po përgatitet peshku. Merluci është shumë i thjeshtë për të qelluar, shikoj si del. Del rehat fare dhe i mbetet vetëm shtylla kurrizore që ka në formën e një trekonti. Po mirë po, ne e hedhim peshkun. Ndonjëherë unë kur bëj peshk, dhe e filetoj, kocka, dhe çfarë ka mbetur aty ke filet. Dhe pa qenë fare nevoja për të patur të kaq shumë tur. Po, sepse kokat e peshkut bëhen supë, mrekulli. E, kjo është një ide e mirë, në fakt që një peshk mund të shfrytëzosh për 2 ditë gatimi. Po, kur është qikima. Kur është qikima. Kur të ngopet më përpara, pastaj kur të ushqehet më përpara. Mua m'pëlqen peshku, po jam çik nazelie me llojet e peshkut, jo për çështje shijesh, po jam frikacake e madhe me pjesën e halave. Më duket sikur do kem problem. Ja, shi, koci, shi si del. Tul, komplet. Koc, po. Koci është shumë i lehtë për të konsumuar. Pastaj peshku ton, salmon to, që janë rehat. Rehat fare. Po të më japësh barbun, që janë këto të voglat, e peshk të egrë. Oh, nuk e di, unë i kam të merë. Stres. Përvëllova, përvëllova, përvëllova. Qërë sakrificio, se t'esh në shpi e lë rehat. Të ftohet. Po, pra se këtu po, edhe, na duhet ja, për kohë televizive. E kokës këtu, ka goxha turl. Aq, në regu. Të lumë shënduar, se u lodhe, mu dojgje aty me peshkun. Jo, me nuk jam lodhur fare, kjo është palestra ime. Aktiviteti ti përditëshëm. Palestra, po, palestra. Po e ke dashuriti, prandaj nuk mërzitesh. Prandaj bën këto sakrifica. Shiko, të gjitha ta që i pëlqejnë ushqimin, e kam dashurin në fakt. Po, do ti që mua, ndonjëherë kur lodhem shumë sa fare. E, ajo është fakt gjithë zonjat pasi e bëjnë drekën, lodhën në kuzhinë, vetë nuk kanë shkreta. Si për shumë, kur është vit i ri, më ka ndodhur këtej nga fundi, së më pëlqenë, është shenjë, jo e mirë për mua, që shtrojë tavolina, këzuar, të mund me gjusëm se nuk pi. Dhe i qikë fillon e mëzë gjumë. Oho, po s'ke faj se lodhësh. Jemi drejt fundit, edhe pak minuta për ta mbyllur recetën e peshkut në 2 minutë që në fundit. Këto nuk i hedhim, ne se qik më voni i pastrojmë për sëri. Po, ja. Pjesa më e madhe u kryle. E largojmë të këshu si është, ti heqim të lutem, se unë i kam duar të pis. Pa tjetër. Ja. Duhet kuzhina e pastër, pra, kur gatuajmë. Thash që 10 minuta patatja, unë po ta provoj tani patatën, pa. Siguro që kjo patate e prerë kaq, ka zirë. Ta pastroj pak këtu unë se... Dashka dhe një qikë. E ke qarë se
Na knaqe me aromën. Vazdelme, nuk do. Po ja, marit një pjesë. Ah, shumë e mirë. Po e provon, vetëm kujdes mos më digjesh. Mirë, do dhe pak. Edhe pak fare. Po mirë, ne jemi në minutën e fundit. Tani, në 3 minutat e fundit, 2 minuta, 3 minutat e fundit, ne i hedhim dhe peshku, hedhim këtu dhe i qik majdanos, dhe kjo është supa. Ka që ishte? Ka që. Vetëm të përzim të gjithë përbërësit, dal nga dal si pas procesit që nga të regove, dhe kemi përfunduar me sukses. Ka fare kryp ke peshku, po do dhe një qik fare, kryp, do dhe pak piper të zi, dhe këtu përfundon gjithë shka. Të lumt, të lumt, të lumt, të lumt shënduart. Është një supë e mrekullueshme. E mrekullueshme. Të falenderoj shumë që ishe me mua. Mund të arritëm atë nga zjarë? Ta të regojmë ta avën, të lumt. Shikon, ja, harra që jam bërë. Ju të regojmë pak. Urna. Këtu? E di që jemi vonë, o, djeli joni bukur. Të jeni të sigurt që ju në shtëpi, nëse do të ambuloni, do të alini 20 minuta që kohë të cilën unë ja u thash nuk e lash. Ja, këtu. Rutulloj që këshu. Këtë, në drejti me dani, bravo. Shikoni, sa e bukur. Atër i shkëpusni këto, nëse të alini më shumë, të gjitha këto do bashkohesh në bashkë. Do bashkoni se do vinë të brumi për sëri, nga që ne i ram brumit me rolon, e prekëm me dorë, dërisa i reguluam këto rezet, petalet, atëherë sigurisht që a ju ngjesh. Do se zbën dhe 20-30 minuta, basi ne e kemi formuar, e mbulojmë, e lëm 20 minuta, e vendosim në furë, dhe ato të gjitha këtu do të bashkonin. Vetëm këto cepat që mund të kishim bërë qa globe zaret vejgjër, edhe mund t'i linim rrëthe qarë. Me këtë djel të bukur të ambyllim sot? Po pa tjetër dhe supën, s'po e heqim se ne nuk mund të mashtrojmë. Po pse në Instagram edhe në YouTube t'i kujton se nuk do në e shojnë supën, sa të bukur e kemi bërë? Po sigurisht. Ti e di, e ke parë së zhvet që zonjat aty e shojnë me njerë. E unë pak temperaturën dhe edhe 7 minuta dhe supa përfundon. Dhe ne përfundojmë këtu, faleminderit. Dhe bashkë, me ru pafshë. Shemi.